Muhamet Rrëmbullaku renditet ndër 5 drejtuesit e policisë së shtetit, të cilët kanë dhënë dorëheqjen nga detyra pa e përfunduar mandatin e tyre 5 vjeçar të ushtrimit të detyrës në krye të uniformave blu. Muhamet Rrëmbullaku, Ardi Veliu, Hysni Burgaj, Artanditi dhe Haki Çako janë 5 drejtorët e përgjithshëm të policisë së shtetit pas vitit 2013 që nuk e përfunduan mandatin 5 vjeçar dhe u larguan përmes dorëheqjes. I vetmi i shkarkuar nga detyra ishte Gledis Nano, i cili u tha zyrtarisht se nuk kishte arritur objektivat punës, ndërsa ky i fundit hodhi në gjyq shtetin dhe e fitoi atë duke u shpërblyer me pagat e 5 viteve punë, pasi drejtësia konstatoi shkarkim të padrejtë nga puna. Muhamet Rrëmbullaku e mori detyrën më 8 shtator të vitit 2022, ku zëvendësoi Gledis Nanon, i cili zëvendësoi Ardi Veliun, që u emërua në këtë detyrë në vitin 2018 dhe që më 5 tetor vendosi ta lërë detyrën dhe të largohet. Hysni Burgaj u dërhoq po në muajin tetor të vitit 2013 pas një karriere të gjatë në të gjitha nivelet e policisë së shtetit. Artanditi, oficeri i karrierës që njihej si një nga më të mirët e Renejas, u largua nga policia në vitin 2005, por u rikthye për t'u emëruar në krye të dikasisë blu, menjëherë pas dorëheqjes së Hysni Burgajt dhe e mbajti këtë detyrë nga tetori i vitit 2013 deri më 31 mars të vitit 2015. Ai dorëzoi detyrën pas debatave që kishin nisur për mos ekzekutimin e urdhër arrestit për Mark Frokun. Ai qëndroi për 2 vite në krye të dikasisë blu. Po përmes dorëheqjes u largua edhe Haki Çako, i cili ishte oficer policie që kishte punuar në disa komisariate në vend dhe ku kishte qenë edhe drejtues. Ai e mori stafetën e policisë së shtetit në muajin prill të vitit 2015 deri në janar të vitit 2018, kur u lirua me dorëheqje, kur ministri i brendshëm ishte Fatmir Xhafaj. Çaku u vendos në hetim për skandalin e IMSI Catcher, një hetim që përfundoi në gjykat. Ai u zëvendësua për fare pak kohë nga Rebania Upaj, derisa me propozim të Fatmir Xhafajt mori drejtimin e policisë shqiptare Ardi Veliu. Historia e drejtuesve të policisë së shtetit në 32 vite pluralizëm ka treguar se ata shkarkohen nga detyra apo vetë dorëhiqen pavarësisht periudhës së ushtrimit të detyrës në dikasterin blu.